do doja të lidheshim tani me kolegun ton Denion Drenika, i cili gazetarin e njohur, i cili për disa kohë jeton në Shtetet Bashkuara New Jersey, në shtetin New Jersey. Mbrëma Denion, faleminderit që jemi ne sot, është kënaqësi të kemi në program. Atëherë vajla e kuqe në Amerikë nuk ndodhi, Donald Trump pson humbin e radhës? Mund ta themi thjesht që është humbi i radhës, sepse edhe nga komentet mediatike është konsideruar si e till, madje është përdorur një shprehje që ishte një mbrëmje e keqe për ish-presidentin Trump. Po thuaj se të gjithë kandidatët e tij që mbështeteshin prej tij humbën në të gjitha nivelet, qofshin për senatin, për dhomën apo për governator. Do të theksoj se për governator të New Yorkut, kongresmeni Zedelin, pa një ndër mbështetësit e kërkim llogaris ndaj Departamentit Shtetit për çështjen e ish-presidentit Sali Berisha non grata nga Shtetet Bashkuara, humbi, edhe ai humbi përballë kandidatit demokrat. Ndërkaq që presidenti Biden tha që kjo ishte një ditë e mirë për demokracinë, duke i reflektuar rezultateve të deri më tashme. Mos harrojmë që në dy zgjedhje të ndërmjetme, veçanërisht ato të presidentit të kohës Bill Clinton, ai humbi 57 vende, ndërsa presidenti Obama në mandatin e tij të parë, pra në zgjedhjet e ndërmjetme, humbi 63 vende. Dhe është për të theksuar që janë tashmë vetëm dy shtete, është Nevada dhe Arizona që mund të bëjë një ndryshim të vogël, ndërsa Georgia mund të bëhet vendi për herë të dytë të radhazi shteti që do të përcaktoj nga do të anoj peshorja pasi janë në balotazh në datën 60-or. Do të theksoj nëse kam këtë mundësi që për herë të parë është zgjedhur një guvernator me ngjyrë në Maryland, ai është i demokratëve, është Wes Moore, i treti në gjithë historinë e Shteteve të Bashkuara apo? Vetëm i treti në historinë e Shteteve të Bashkuara. Ndërkohë që është zgjedhur edhe një grua guvernatore në shtetin e Massachusetts-it, që është e para në histori. Mirë, po kemi edhe një shqiptar që është zgjedhur në Asamblenë e Connecticut-it, ai është Joy Hoxha, i lindur në Tiranë, punonjës banke, ka rreth 30 vjet mosh. Pra i ka fituar në zgjedhjet e gushtit pa kandidat Partinë e Tij Republikane gati 75% të votave, pra në gusht të këtij viti. Në fakt Denion, ajo që të bën përshtypje është se themi në përgjithësi amerikanët ishin super të pakënaqur me administratën Biden dhe kjo për arsye që dihen arsye ekonomike për shkak të inflacionit, rritjes galopante të çmimit të energjisë, masave që Biden i mori, por duke sjellë zhvlerësimin e dollarit amerikan në tregjet botërore, por natyrisht duke prekur dhe fuqinë temi konsumatorët amerikanëve, ajsa po dëgjoja sot edhe në Fox News edhe tek CNN që për herë të parë në histori republikanët kanë fituar 4 vende të reja në Kongres në shtetin e New Yorkut, që dihet që është bashkë me Kalifornin shteti më liberal në Shtetet e Bashkuara, ajsa po thonin që ndoshta nëse humb, dhe ky është paradoksi madh, nëse demokratët humbin majorancën në dhomën e ulët pra të Kongresit, do të jetë në thojza fal New Yorkut. Pra, kaq të pakënaqur ishin me administratën Biden, sa dhe në New York, ata demokratët kanë humbur 4 kongresmen. Por, sigurisht, çudia më e madhe është që Bideni, me gjithë se temi është identifikuar si një president i dobët, ka regjistruar rezultatin ndoshta më të mirë në midterms, pra në këto lloj zgjedhjesh të 40 viteve të fundit, çka ai anonimizonte edhe në një tweet para rreth 20-25 minutash. Kjo me siguri fal Donald Trump apo jo? Po, absolutisht mund ta themi këtë, po me siguri, të paktën nga çka më arritur të kuptoj gjithë këtë periudhë, ka qenë mundësia e rikandidimit të ish-presidentit Trump, ndoshta që i ka stepur votuesit për t'i dhënë atë një mbështetje të menduar fillimisht si ti gjerë, pra që quaj vala e kuqe. Duhet thënë se Ron DeSantis në Florida ka marrë një vot shumë të mirë, ai e mbajti mandatin dhe me 20 pikë përpara, me 20 pikë përpara, ndërkohë që para 4 vjetësh fitoi me gjysmë pike. Me gjysmë pike. Pra besohet që ai do të jetë një kandidat i mundshëm për ballë zotit Trump, nëse ky do ta shpallë atë që paralajmëroi ose nën kuptoi që do të ndodhte pas datës 15 nëntor, pra që të rishpallte edhe një herë tjetër kandidaturën e tij për zgjedhjet presidenciale. Gjatë fushatës zoti Trump ka përdorur nota ironie ndaj governatorit DeSantis, pa lënë të kuptohet qartë se ku mund të godasë ai në rast të një përballje brenda partisë republikane. Megjithatë, po, bëhet fjalë të paktën nga ajo që u kuptua nga ajo batutë, bëhet fjalë për gjëra morale, po tani të akuzoj Donald Trump për gjëra morale, pastaj po këtu ka edhe një stepje nga paktën nga governatori DeSantis, ka një lloj stepje nëse do të jetë i mundshëm kandidimi i tij në 2024 apo për një radhë më mbrapa. Megjithatë, zërat poshtohen, Denion, zërat poshtohen Partia Republikane, që diton Trumpit largohu nga Partia Republikane, donator të fuqishëm,
analist, komentator të fuqishëm, që thonë, duhet i largohet partisë republikane. Dhe tani paradoksi, denjon që ka në gjashmëri dhe me ato që ka pëndonë në Shqipëri, është ky, që shumica e kandidatëve që morën pjesë për senatin, për kongresin, për guvernator ishin të mbështetur nga Donald Trump. Pra le temi dolën si kandidat të mbështetur nga Donald Trump. Duket sigur e gjithë partia, nëse nuk e ka frikë, ka nevojë për Donald Trump. E me gjitha të, zgjedhjet nuk i fitojnë dot. Kjo mund të qëndroj pjesërisht, se nëse partia do të ishte kaq, në thonjza, e friksuar nga mundësia e zotit Trump, president republikan nuk dolën në fushat krati, gjë që ndodhi me bjefjala në rasin e Fettermanit në Philadelphia, pra në Pennsylvania. Në Pennsylvania, po. Opa, ku ai u mbështet edhe nga presidenti Biden, nga presidenti Obama dhe nga presidenti Clinton, me zotin Trump nuk pati president republikan që të dilni në krak ai dukshëm. Ndoshta ky do të jetë një minus i zotit Trump. Megjithatë, theksi duhet vënë edhe tek disa çështje që ishin të shtruara në votimin në shtete ndryshme. Lejimi i marijuanës ose jo, 2 nga 5 shtete kanë lejuar përdorimin e marijuanës, për përdorim vetjak, bëhet fjalë mbi moshën 21 vjeçare. Ka pasur problematika që lidheshin me lejimin e abortit ose jo, dhe këto kanë qenë kategori që ndoshta kanë rënduar në peshorën e republikanëve, pra nuk janë dhënë atyre një vot të menduar se do ta kishin. Denion, duhet të bëj një pyetje të fundit. Pse shumica e amerikanëve, megjithëse janë pa kënaqur me ekonominë, megjithëse është normale që të votonin kundër administratës Biden në këto zgjedhje të pjesshme të ndërmjetme, pse kanë kaq shumë frikë nga Donald Trump? Themi opinioni i përgjithshëm amerikan. Po, opinioni i përgjithshëm është që qetësia mund të jetë më e garantuar, nëse mund të shprehemi kështu me presidentin Biden. Pavarësisht se ai vetë ka thënë që ndoshta në fillim të vitit të ardhshëm do të mendoj shpallin e kandidaturës për një mandat të dytë. Pra besoj edhe nga përshtypja e përgjithshme është qetësia ajo që garantohet më shumë nga kandidatët demokrat. Përkundër një retorike të njohur tani të ish presidentit Trump, madje mund të themi që nëse republikanët do të fitonin, do të kishte një problematikë jo të vogël që nuk lidhet thjesht me miratimin e ligjeve apo pengesat e ndryshme në Senat apo Kongres, por edhe me hetime që mendohet që republikanët do të hapnin kundrejt të demokratëve, përfshi edhe djalin e presidentit Biden për tërheqjen e quajtur të turpshme të ushtrisë amerikane nga Afganistani apo mbështetja me një fitore të madhe ndaj Ukrainës kundër pushtetit të Rusisë. Denion, të falenderoj shumë për këtë temë sup të parë që i hapim me News Story sot, pasi sigurisht na futen temë për atë që po ndodh në Amerikë, dhe që paradoksalisht deri diku mund vendosen e paralele të leta dhe edhe në Tiranë apo me opozitën. Nuk e di cili është mendimi yt, unë e di që ti ke qenë gjithmonë një zë kritik ndaj qeverisjeve, po nuk e di si e shikon dhe ti këtë lloj, a ka një lloj paralelizmi, një lloj ngjashmërie? E shoh paralelizmin, por prirem ndoshta edhe nga një histori kjo i vogël imi që lidhet me rajonin, e shoh të lidhur edhe me rajonin. Pra është më shumë një interes rajonal, pra si Kosovës, i shtetit veri Maqedonas, i Malit Zi, pra një problematikë që mund të hapet nga Shqipëria do të jetë jo lehtë e kontrollueshme në rajon. Pra besoj që qetësimi i rajonit e bën edhe Shqipërinë më të mirë, po themi, në mundësitë e dhënë apo ato që do të mund të jepen për një palizgjedhje më të mira se të pararset apo për ndryshime të tjera. Bëj fjalë këtu për rolin që ka opozita sot, që për fat keq ne dimë që është ku isha asnjë kundi nëse përdor me pak humor të shprehje.